Këtu ndodhemi me poetin Recep Shahu, I cili ka botuar librin e fundit, që I ka kushtuar 7 fletoret e poetit Havzi Nela. Për të folur më shumë për këta 7 fletoret e Havzi Nelas, të cilët ka botuar poeti Recep Shahu, do të flas më në detaje se çfarë kanë këto 7 fletore, të cilët ai I ka shkruar në gjatë viteve kur ai ka qenë në burg. Faleminderit shumë televizionit tuaj që po kushtoni kohë dhe vëmendje veprës së plot të Havzi Nelës 7 fletore. Vepra e plot me 5548 vargje. Vepra 7 fletore e Havzi Nelës është ndoshta gjëja më e rrallë që kemi sot, ka sot letërsia shqipe. Me 5548 vargje, ne nuk kemi poet që përfaqësohet me kaq shumë vargje. Ky, për ndryshe që siç po e cilësojnë disa shkrimtar, është fishta modern, fishta I kohës tonë. Dimensionet e Havzi Nelës janë kaq të mëdha dhe të panjohura deri tani. Havzi Nela në vitin 10 gusht 1988 është varr në litar në një shesh të qytetit Kukësit si kundërshtar I Enver Hoxhës. Havzi Nela ka qenë rebel, disident, antikomunist, me bindje, nuk ka qenë pahiri, aksidental. Havzi Nela ka bo 20 vjet burg, pas burgut ka punu 8 vjet në fshat në Kollovos, si kooperativist, pas 8 vjetve ka shku në internim, pas 8 muajve ka shku në internim, ndjes, pas 8 muajve ka shku në internim, dhe pastaj për 5 dit është varë në litar, sepse është arratis nga internimi. Ai ka lënë trashëgimin më të madhe poetike që mund të lejë një njeri, gjitha këto poezi 7 fletoreve, 6 fletoret janë shkruar në burg, një fletore, fletoria 7 është shkruar në internim në Arrën. Fletoria 7 ka 4 poezi. 6 fletoret që janë shkruar në burg kanë dalë nga burgu në vitin 1983. Havziu ja ka dhënë vllajt vet Shukriut 6 fletoret me porosin që kujdesin me këto fletore, merri, runi dhe mbajni larg, se këto fletore ju qenë në burg. Poezit e Havzi Nelës janë poezi antikomuniste, poezi patriotike, poezi që I kushtohen Kosovës. Gjysma e poezive të Havzi Nelës, rreth 2500 vargje, më shumë, I kushtohen Kosovës. Havzi Nela është nga ato poet plot pasion që bën thirrje për revolt, për kryengritje, për kundërshtim të diktaturës së Enver Hoxhës. Havzi Nela është poeti I parë shqiptar në letrat shqipe që I ka shkruar poezi Helsinkut, konferencës së Helsinkut, pra të drejtave të njerëzit. Është I pari njeri. Havzi Nela është dënuar fillimisht në vitin 1967 për tradhti të lartë ndaj dheut sepse është arratis dhe ka dalë në Prizren, kur gjykata e Shkodrës në Kukës e dënonte dhe I thotë që I dënohesh me 15 vjet burg për tradhti të lartë ndaj dheut, Havzi Nela thotë unë nuk e kam tradhtuar atë dheun sepse unë kam dalë në Prizren, nuk kam dalë në Jugosllavi. Konkretisht, këto 7 fletore, çfarë kanë të shkruar? 7 fletore të Havzi Nelës janë me poezi. Poezi të cilat ajo kushton gjitha krahinave të Shqipërisë. Në këto poezi ajo bën thirrje krahinave, ngrihu labëri, gjirokastra heroike, I kushtohet Vlorës, I shkruan Spaqit. Disa poezi Havzi Nela u ka kushtuar se është I pari poet. 4 njerëzve që janë pushkatuar në Spaq, janë dënuar me vdekje në revoltën e Spaqit, Havzi Nela ka qenë I pranishëm, ka qenë në atë grup dhe ju shkruan poezi shokëve të vet që u pushkatuan aty në Spaq, në revoltën e Spaqit. Ai ju shkruan poezi shumë Kosovës, gjitha qyteteve të Kosovës ju shkruan poezi. Tunxha Tjeta Suarek, I shkruan Kuje Peja Keshnike, I shkruan Prishtinës shumë. Gjitha qyteteve të Kosovës ju kushton poezi. Poezit për Kosovën, Havzi Nela I ka shkruar në vitin 1981, në kohën e demonstratave të përgjakshme të shqiptarëve në Kosovë. Ku kanë qenë këto fletore deri më sot? Historia e fletoreve të Havzi Nelës është kjo.
I ka pas fletorët në vetë në burg deri në vitin 1983. Në vitin 1983, ja ka dhënë fletorët në fshetësi vllajt vet Shukriut, që ka shku për të taku të burgu. Shukriu ka qenë bashkë me një bashkëfshatar të vetin. Kur Havziu ja jep fletorët, ai e pyet, çfarë dha Havziu? I thot më dha disa tespije për nanën. Vonë pastaj kur Havziu u var dhe u shtua reprezalja, personi që ka qenë bashkë me vllajën e Havziut i thot, unë e di që të ka dhënë Havziu, po mos trego se kam qenë me ty. Edhe kështu fletorët i mori vllaj, kanë shku në shtëpi, kanë hap një vrim në mur, i kanë fut fletorët, mas i kanë shtill me plasmas, i kanë fut fletorët në vrim të murit dhe kanë mush prap me llaç murin. Kështu kanë në fletorët deri kur Havziu ka shku në internim. Kur Havziu është var pas 8 muajve të internimit, vëllezërit janë trem, janë friksu që i kanë fletorët në shtëpi, i kanë në mur. Atëherë i kanë heq. Shukriu duke gërmu tokën, me hap një grop të molla para shtëpisë së Havziut. Shukriu ka hap një grop, duke rujt aslane, vllai tjetër. E kanë fut 70 cm në tokë i kanë fut fletorët. I kanë pështjell me plasmas me katrama dhe fletorët kanë në tokë. Kur ka ardhur demokracia, 7 fletorët i kanë marrë vëllezërit dhe ja kanë quajtur profesor Shefqet Hoxhës të Kukës, që ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kukusit. Profesor Shefqeti ka kushtuar një libër, një broshurë këtyre fletorëve të Havzi Nelës, krijimtarisë së Havzi Nelës. Disa poezi të Havzi Nelës i ka radhit, i ka shkruajtur se këto kanë qenë me shkrimdore, i ka shkruajtur makinë shkrimi Hysen Sheu, duhet përmend. Pastaj rrethnimi i vargjet të Havzi Nelës të këto në 7 fletorëve i ka bërë publike Petit Palushi. Ndërsa vepra e plot, me 5548 vargje, bëhet publike për e parë prej meje, me mbështetjen e humanistit Flamur Hoxha. Dhe këto fletore tani janë botu edhe të zbardhura në kompjuter, të zbardhura të shkruar, po edhe origjinale, skanimi i fletoreve në origjinal. Dhe lexuesi e ka tani veprën e plot të Havzi Nelës, edhe të skanuar, edhe të shkruar në kompjuter. Kjo është krijimtaria e Havzi Nelës, krijimtaria poetike e Havzi Nelës. Përveç 7 fletoreve, ka ndonjë gjë tjetër? Po. Havzi Nela ka shkruajt sipas fjalëve, ka shkruajt 54 letra, janë rujt 54 letra, që Havziu ja ka shkruajt nga burgu Lavdijës, gruas vet. Këto letra sot nuk ekzistojnë gjitha, unë kam 12 letra. Letrat janë një dimension tjetër dhe ku njihet shumë ma thellë mendimet e Havziut, jeta e Havziut, opinionet e Havziut, sa ato letrat ai ka shkruajt konfidenciale, ndonë se për sigurimin s'ka pas asnjë konfidencë, po shkruajt një letër shteti i kohës e ka lexuar letrat. Ai ka shkruajt letrat. Unë kam 12 letra, të tjerat janë zhduk disa, shpresoj se do t'i botojmë edhe letrat e Havziut. Letrat janë vetëm kushtuar familjes. Letrat Havziu në ato letra trajton gjithë problematikën, gjithë shqetësimet e veta, sa Havziu ka qenë njëri i hapur kundër Enver Hoxhës, nuk ka asnjë disident në Republikën e Shqipërisë, asnjë njeri që ka bërë burg në Republikën e Shqipërisë, që ka fol aq hapur me guxim, do thotë Havziu e kërkon të vdekjen. Havziu nuk bënte asnjë llogari, me asgjë, me askënd. Ai thoshte e keqja e këtij vendi është Enver Hoxha, dhe thoshte publikisht kudo. Duke qenë i dënuar me 15 vjet burg në Spaq, ai ridënohet në Spaq me 8 vjet burg. Dhe ridënohet me 8 vjet burg për arsye se 6 dëshmitar kanë dalë dhe kanë thënë, Havziu më ka thënë kështu, Havziu ka fol keq për partinë, Havziu ka fol keq për Enverin, Havziu ka fol keq. Dhe kur është dënuar Havziu, është dënuar vetëm me 6 dëshmi. Dhe gjithë njerëzit ju ka thënë Havziu dëshmitarëve. Unë kam thënë çfarë të thoni ju.